Fajin e ka Saliu, edhe pse nxënësit edhe arsimtarët sot në ditën e tyre të pushimit prap u urdhëruan të dalin dhe të mbushin sheshet e mitingëve të Saliut dhe merri me mend u qytetar se shtortur është që të dëgjosh Sali Berishën në pikë të diellit kur ty të takon sot trish në ditë pushimit me familjarët të tu në shtëpi. Sali Berisha e ka të qartë që me 8 maj qytetarët shqiptar do t'i japin atij një përgjigje të qartë. Kur më një pushtet si ky?